Gjireshim Matican. Po, ja dy shpia dhe oborin. Edhe tash për shkak buxhetit që e kesh, Ademi, nuk kesh mjaft mjete me i pagu edhe shpia që na me gjiruvish më rana dhe pa të konceptu komplet serialin vish në borë. Edhe dikur ma vonë kur filloj pak me fitu pak ma shumë, të ishim Adem, hajde të vojmë na i skenë dhe interjer, diska, ja, jo, djali jam, dhe i ke, prishët seriali, dhe i ke, kjo bëhet, vish në barë.